Meqense pacientja manifestoi shenja të shfaqjes së sindromës së insuficiencës respiratore akute dhe dyshime të prekjes nga gripi, janë marrë mostra nazofaringale në mëngjesin e datës 25.2.2014, të cilat janë dërguar sipas procedurës standarde në laboratorin virologjik në Institutin e Shëndetit Publik për evidentim dhe tipizim të virusit të gripit. Në shërbimin e reanimacionit të Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, pacientja ka marrë trajtim intensiv, përfshirë edhe ventilim mekanik. Në paraditën e datës 27.2.2014, pacientja ka ndërruar jetë. Në pasditën e datës 27.2.2014, nga përgjigjet, rezulton se pacientja ka qenë pozitive me virusin AH1, PDM09 ose virusin pandemikë.